E jeta ta ime. Më kishë marë mali për ty. Zemra ime. Pëse s'tu atë vëtetën që jemi zënë? Do bëjmë një video tani të qetësojmë të gjithë ndjekësit tanë. Të gjithë ndjekësit e mi dhe të saj. Që çdo gjë është okay. Jemi shumë në rregull. Jemi shumë në rregull. Vera, vera. Kish marr malli për Dasarën, mezi prisja ta takoja, ja ku takuam zemra ime. Shpikin, ti vogla. Dasara me sa duket pas ka bër namin kur un kam qenë brenda në Big edhe ja, shoqëria. Jo, ti themi hedet se kishte pretendime thirrje krejt shoqet, domethënë. Pak ka Roza, po i ka gjigante, që mbaja. Ka një delë, këmba, 41 shi këmba. Nuk e lësho, aty ku të vend për... E dua me video, pse në telefon ka të varur një dhëmb, dësa... Një dhëmbal. Një dhëmbal. Po mërë Klaudia. Po mërë Klaudia, hapja.